Si majtë mas 5 minuta flokt, e trathu magnesën me qenë mishë të erë dhe shqyqyrë që s'keni nevojmë, do shta me rëgullu shumë. Pëja hu dhe poshtë mundën? Hajtë se nesër prapë mi bëna dhe të një. Pajtona, e balancojmë pak që të mundën që ja hu dhe poshtë. Me gjenë, faleminderit shumë që je këto. Uthime, nuk e di momentalisht ako ajo, një është si një person që i organizon këto guidat, ndo shta shumë të lezetshme që janë bashkë me plot Kosovar, u thënë gjitha ndeja Afrikës, Aziz, sa e fështirë? Në fakt, Kosovar të povinë shumë Shqipërisë edhe kam fillu edhe njërës të huj, që shëshni në basë shëshni edhe po du me bo pak multinacional grupet me cilë ato stej. Edhe apo funksionon kjo po pa tjetër? Po shumë mirë po shkanë, urajt të shkoj kështë. Më të rego tash, cilat janë destinacionet, ti ki ko që je marë me uthtimet edhe bën organizime, ndoshtë bledhë shoqnin, po? Ka për i 2014, po gjithë e kom pas hobi pasion, deri në fund të vitit kaluum, që shë ka 10 vjet kom vendosë që këtë jetë, po thuaj se profesionës e mund të qëjë, ose... Dhe më thëmë, me shëndru pak ma një diqka primore përveç hobit edhe pasionit. Edhe apo të pëlqen ty, paktën me umarë, cilat janë këtu vendet në të shta më tjerë zakonshme që se kemi vizitu në do njerë? Unë pikë do për vazhdoj me pas Egjiptën, Lundra lë fakti edhe që kemi shumë letë na me shku, qëto se prita që mi keni marë qëto vede, po së fund mi më ka fascinu shumë Ukrajina, Evropën, Italinë, kom saj përket Evropës, Italinë dhe Portugalinë, kom të preferuar atë mija. Që ka Amalfi këto fotografi, a, Jordanin, kështë e harru. E këtë kështë? Njordanin, një shkërtirë. Njordanin, okej. Po. Edhe kjo Njordanin, se po duke kështë. Po, edhe kjo është Njordanin. Vjetë pandemija, edhe në patëzonë fakt pandemija atje, është një histori, so këna hekë më. Hajde, ata, tregojmë pak që të historinë, se po e kujtoj pak nga ndoshta eksperiencët e plët personave. Sa persona këne qenë atje? Kemi qenë 24, gjysa ka nëstu prej Tiranës, na që kemi pas viza Shengen për Selanikut, dhe na të Selanikut, kur këthejhemi vë shësnalojnë me hy, ka Maqedonia dhe manë Kosovë, edhe mbesim në Kufi, që është gjysa e natës. Maqedoni? Po, jo, Greqi, Maqedoni, Maqedonijas në lajke dhe u dash me u këthy në një motel të frikshëm ofër që kemi pas. Dhe mbaj mend, krejt institucionet, ambasada jonë në Maqedoni, ministria jonë, krejt të provu me i garantu Maqedonis, që ne vetëm do të kalojmë, nuk do të ndalojmë ato, se ke filimi fare dhe u friksej kështi edhe nëse veç kalon dikon, është shumë rëzik. Nëjse me gjitha të... U bojtë shrubo dhe kalum. Edhe Pakistanim harova me të regu që kom qenë si vjetë edhe ka qenë diçka eri për mu. Pakistanim? Po. Cili për këtyre vendeve ndoshta të ka fascinu kështu? Së përdu me t'inglu shumë pozitivis, po këtë vendet ka diçka të bukër për me po, po nëse flasë për 2011, për vendeve të reja që i kom po, Ukrajina mbetet. Ukrajina mbetet? E preferë pëse? Se di... Ndo është allu në rralë që prishëmërit i kom pasë më atollë, ta ta një vu në dullë kështë e buhër. Mu ka si vetë për i vend, shteteve të reja që i kom pa ka qenë Pakistani, Dubai edhe Ukrajina, mu ka përqi Ukrajina ma shumë se Dubai, ma shumë se Pakistani, nështë ashtë që shqeshije. Ose si shqeshije, se ndo është ka persona që nuk i duan shumë ato lukse të mdha, ose ma shumë kanë qef, shumë shqeshije. Shumë Dubai mu ka do këtë super modern dhe super lukses për shqeshije 7 vjetë e vjetër, dërtesat dhoja me gjoma, këne ishe histori, shekulli 18, shekulli 17, rrugë të vjetëra, mund për qimë pak më shumë të venet. Po, Mizjan, të pësë edhe diçka tjetër, si është bo mundësia me shku në Egjipt, se më duket që nuk kërkojnë vizë mo? Po, jo vizë, që të mundu të me pas, po jo u deshke një mujë ma herët me apliku, 3 javë dheri 4 javë, që mu... Gjithë ma shka këtë i keni farë kokëqari, ke farë pune, se ka njerë që ndësha 10 ditë para uthtimit, ju mundësot për me ardhë, se ja e lem puna pushem, ose... Po, po. Edhe one u deshke me refuzu, ndësha me 10-ra e 10-ra, sepse jo i kemi dërzu aplikacionet dhe ju e një vonë me këtë grupë. Tash e tutje, mund me marë vizat në aeroport kur të mërim atje, edhe mu edhe, se edhe agjensionet tjera, ja vletësën punën shumë.
Udhime shumë të lezetshme, shumë të këndshme, kudo në pjesën e Afrikës edhe të Azis, dy vende ndoshta që preferohen shumë nga Kosovarët dhe ju vetëm, të shkojnë edhe të eksplorojnë, edhe pse kohëve të fundit ndoshta ka qenë një eksplorim i hetashëm nga shumë persona që e kanë vizitu atë pjesë. Çka e dallon, po them, se tash me dallu, e dallon shumë Evropën, Azin, Afrikën, Amerikën, kanë dallime shumë të mëdha. Po cila është kjo kërkesa e personave njerëzve që ndoshta drejtohen tek te, kërkojnë sugjerime se ku të shkojnë? Cilat janë ato propozime tua që ti u jep? Njerëzit po kërkojnë diçka pak më ndryshe se sa Evropa, në kuptimin që ata që kanë pas rastin më këtu, Evropa në një moment të caktuar shumë e bukur as që diskutohet. Në një moment kur udhëton shumë të duket pak e njëjtë. Rrejtë ka një old town, një qytet të vjetër, disa katedrale, disa kisha, dhe nuk të ofrën diçka shumë egzotike. Pasaj pjesë Afrikës edhe Azis ki aventurat të ndryshme, aventurat të cilat i përjetën ma shumë në bukurit natyrore, kisha me thonë, për shambull, deti kush në Egjipt e ka bote në New York, nëse dhe në me bëzhujtje, të hatashme, konsideruar ndoshta ma e mira, ma e pasurat, ose ndër, ma të pasurat në botë. Pastaj gjunglat në Azin, Tajland, ishuj të ndryshëm. Këto, jo qytetet të bukra, sa janë aventura natyrore të bukra, nëse mu i me ishuj. Kjo është shkretin, po. Po, që raste? E jemi lymat, loqen e detit të vdekur, që me blim moska janë shumë shtrajt, po na e kishim që atë e marshim vetë. Natural? Po. Paramendoje. Ka sa persona po buane edhe qysh? Nuk ka... As ka limit? Jo, kur së me parashiku, ka që imi bo 50, 40, të sarë, 11, 15. Vështë të ne parashah interesimin e njerëzët në atë periudh, kur të e bënë. E vinë persona me karakteret ndryshme, më ndej bojnë shëshni edhe qysh është kjo, se kjo ndoshta pjesa maj... E ka, kur se di, dishush është si një asë kutije që te qelë edhe se din që ka me qëllu, zdi që fa karaktere vinë, edhe është që ajo interesant për fillimit, kërën ditën e parë përvej shpejt me kuptu qëka ka me ndodhë qysh te, kështë të ko ka ma nervës, kështë të ko ka ma kështët, po dheri ta shë s'ka pasë. Ato problemet e vogla fare atë që i konsideroj, se njëre edhe me 5 personat njofshë me shku dherin detin, një dit, një moment i pakën që mundet me ndohë lere më me të pa njohër, po është e jashtë zakërshme. Në është me najgonë atë dhe të shkej pushime, ma mirë shko një vërë. Po, dhe unë e desha me dalë këtë dhe këtë, derit është s'ka ndodhë kur gjithë me grupë, është e hatashme dhe pastaj lidhjet, edhe është një që kryohën që mbrom dollëm me këta qeshim në Ukrajinë, një reunion kështë dëllëm me u ptaku edhe të i kujtu këtë gjona që ka ndodhë atje. Me të vërtet, jo në eksperienca te për të lezeqme, që unë e prapë sugjeroj që nëse dikush ka planifiku ose është dilem... Duke filluar nga te. Okej, nështë ajo momentalisht, i kemi pjesat e fundimit, kemi shumë punë. Po, pa tjetër. Unë mund kujtohet për i plët personave të Prishtinës, ndoshta që ndjekemi në rrjete sociale, që ka pasve do të ndryshme, sidomos në pjesën e Egjiptit, që mund vjen shumë mirë që kemi mundësi, edhe është letësu pak që këtë procesi i organizimit, i nisjes, i uthtimit komplet në Egjipt. Mund kujtohet plët personave të Prishtinës, për shumë, dhe kemi Miranin, njënin për tëre që shpesh e kemi edhe këtë në emision, Miran Ramadan, Danin që ka postu aqë shumë vedo nga event, sa që kanë qenë aqë që sharoke, edhe me të vërtet një farloj diversiteti i njerëzve, edhe ajo më ka bu pak përshtype që ka pas persona ndoshta të politikës, ka pas persona... Gjithçka kom pas. Gjithçka, po. Gjithçka, media, ku ta dihën e modelizëm, mod, është të bukur, edhe në mundeni me që karakterë dhe personalitetet të ndryshme, po një rrugët e disa aventura rrugës të bojnë, fakti që ti ndonë bashkë me ta ato gjana, të bënë e kryon instiktivisht me ose pavedije një farë afrimiteti edhe një farë shëshëri edhe. Është bukur. Apo me ndonë që udhimet janë njëra prej me qënë se ka ko që i realizojnë edhe i bënë edhe mundosh me ndiku pozitivisht njëtën e atyre personave. Apo me ndonë që ndoshta janë një farë hapje e diapazonit tonë që na me po, me një, me njoftë kultura të reja. Është e pa diskutushme që unë thëmë e kësha bu pak obligative. Nëse flasim për civilizim edhe
mentalitet e kisha bo pak obligative njerëz të thëmë kur bëhe gare me dikon, tre muj e kisha qitë në Evropë dhe kisha thëmë vështë të kthehesh tre muj, bëj qka dush, gjendo që shdush, sepse përveç që ndikon në formimin e personalitetit, ta jep një farë pavarësie, se gjindesh në situata ku t'je veç vetë edhe dosh me bu një zgjidhje, të forcën, të rritë, të pjekë, pastaj edhe merë një kultur të vendeve që janë ma zhvillume, e shesh qka që shtek, si funksionu i gjanat. Pastaj edhe një gjatë jetër e shesh që na mendojna që si qka ishë në Evropë njërës të presin me lule, shesh që realitetis është edhe krejti bukur, duhet të puna shumë për ta gëzu një kualitet të tilë të jetës që ta ofrona jo. Po du me thonë të ta hopë diapazonin edhe të forcën tutje, i qëtë disa gjana në regullë. Po, po. Që gjithësëse njëra për problemeve prapo e cita i kryesore është të kuthime që s'mundemi ndosha shumë shpesh të thojmë, jo s'mundemi, po ka persona që nuk mund të thojmë përshka këtë vizave, edhe kjo është njëra prej problematikave kryesore që ndoshta e krija një farë loj izolimi. Në Evropë, po mus, asë nuk po jam si, ju bo një koqe nuk jam si, se shumë problem termine që termine viza, animo tash pandemija, po shkoj vetëm vende ku është shumë e sigurt. Për shambull në qëtë ko, a kishë pas mundësi me u thunë, gjithësësë se që kjo periuda me e mira për venet në zeta aziatike dhe afrikane. O, ka. A kishë pas mundësi për shambull më bo një grupë, më njësë edhe me shku me kalunë, ndoshta një pushim, jo me shumë pare, jo me shumë shpenzime, marë parasysh që ndoshta jemi në një periud që edhe... Ekonomikisht. Ekonomikisht nuk po qëndrojmë shumë mirë. Periude brisht, pa tjetër. Ka, në vendet afrikane dhe asiatike, ndoshta dhe të Amerikës Latine, që atje e lasë komrime shku. Për shtypja është që është shumë, janë utimet e shtrejnëta, ndoshta pa përmend vlera caktuar, apo? Problemi është, vetëm në këto destinacionet pak më të larkëta, vetëm bileta, ustimi kushtën, se atje jetesa dhe medalja atje është lirë. Këto destinacionet e larkëta, ustimi po kushtën ma i shtrejt për shkak të kozëgjatjes, po. Se në të këndër të nëndje është lirë, ma lirë se në Evropa tjetër. Cili është një mesaj që kështë dhëmë për krejt ata që kam dojnë ose dëshirojnë me po këto vende të bukrat botës? A, unë beqë thëmë mundësi në parë që e kene, qoftë të kohës, qoftë rëthonat të ndryshme, ustëni edhe kërkoni pak ma shumë, mësë shkoni në vendet ku keni qenë disa herë, po kërkoni ma shumë prej prej jetës në shopje vetës, me pa vene matë ndryshme, edhe rezikoni kështët. Edhe në një vend të pa një uhtër, në shkoni se iska e bukur do të delë. Që për shambull, mi gjeni, ka shku në Ukrajinë, i ka vizitu pëllët vene dhe Ukrajina i ka pëllqy matë shumë të. Po, edhe kom prit ma të herë të kom prit ma të ftaftë, për që më delë qaq e gjallë, qaq e bukur, edhe qaq i shpirti, i mirë. Të shta dhe pritëshmërit ka njëherë ta jepin nërësinë ose jo. Kur pretë shumë edhe del bukur, o nuk befasosh. Sa të kultura përdu me unualje kretë tyre vendeve që i ke prej këte personalisht, sa ndërrojnë ose ndryshojnë dështa me mentalitetin Kosovar, Shqiptar, në përgjësi? Kemi edhe në gjeshmëri, po edhe ndryshime. Nëse flasim për Evropë, unë mendoj që na përngjojna me italian, ko që saj përket mentalitetit. Nëse flasë për vende jashtë Evropës, kemi ca gjerat përbashta me Turqinë dhe Egjipt, ndërka saj përket mikë pritjes, unë s'kom pa dhe vazhden me mbet e pashpjegushme për mu, nivelli mikë pritjes në Pakistan, sa që shpesh më bëjshin me uni, jo rehat, prej që saj... Qa bëjshin ata? Së ti mjaftoj ke vëshme të pa në rrugë, më nervër e shë i prej Evropës, edhe vështë tëftoj njerës të me pi një kafe, me edhin, e ka njëherë e të kaluj këtë pashtën e. A kështë ku me undojnë me krejta da që... A jo, ishë pa mundën. Qështët jenë në shtapë se nuk shkojnë shumë njerës, edhe në momentin që një huj vërejet, po knaqen krejt. Janë shumë të mirë edhe shumë të shoqnu shumë edhe mikë përëtës. Po, na kemi qenë, më kujtej ke pak që kemi qenë qështët, po si jemi manë. Në Kosovë nuk jemi qashtët, pa dhe mene që s'duhet qashtët me u shkri ma zikuj, po që atje ndodhë kemë. Dikush, ka njerë dhe dashnje e te për të bëndë është? Po, një mos. Që jesh mikë pritës, po jo shumë, letjet pak reciproke ajo dëshira për me ndërtimin e një raportit. Shumë mirë. Ke organizu që tash, a po të ndika? Po, të hanë një avë shkojmë me grupe në radhës në Egjipt, edhe dy po i mendoj në 10 të orë, programin edhe
me i lançua, që të mi publiku. Shumë mirë, faleminderit shumë, Mizjan, kënaqësi që të patëm, sigurisht që u kënaqëm të i ndëzuj krejt këto. Uroj të vesh në herë. Kismet. Po ja lo kismetit kësa i herë, po shpresoj edhe të thojnë edhe krejt ata që i dojnë edhe kanë qef edhe kanë dëshirë me vizitu këto vane. Faleminderit shumë, pas një ditë. Faleminderit, që të ashtë. Kënaqësi.